Të paktën 4 emigrant kanë humbur jetën, ndërsa disa të tjerë janë shpëtuar pasi një varkë mbyt në kostë të Greqisë. Sipas mediave greke, mbytja e varkës ka ndodhur në zonën e Psalidit. 4 viktimat janë 2 gra dhe 2 fushnje. Në varkë ndodheshin 30 emigrant, ndërsa forcat heroje zbregëtare kanë shpëtuar 26 persona të tjerë.